Policia kufitare Kakavijës ka finalizuar me sukses operacionin e koduar modifikimi, duke parandaluar një tentativë për trafikim droge drejt Greqisë. Gjatë kontrolleve të detajuara me teknologji dhe qenë antidrog, në një automjet u zbuluan 60 pako me kanabis sativa, me peshë totale për 63.2 kg. Lënda narkotike ishte fshehur me kujdes në parafangut dhe shasin e mjetit, duke tentuar t'i shpëtonte kontrollit kufitar. Si rezultat i këtij operacioni u arrestuan në flagrancë 2 persona, drejtuesi i automjetit shtetasi me inicialet OK, 44 vjeç, dhe pasagjerja me iniciale EG, 45 vjeçe, të dy banues në Fier. Policia sekuestroi gjithashtu një sasi për 1.890 eurosh, 3 celular dhe automjetin e përdorur për trafikimin e lëndës narkotike. Ndërkohë hetimet vazhdojnë për të identifikuar persona të tjerë të përfshirë në këtë aktivitet kriminal. Materialet procedurale janë referuar prokurorisë së Gjirokastrës për veprime të mëtejshme, ndërsa autoritetet po thellojnë hetimet për të zbardhur plotësisht rrjetin e trafikantëve.